Rubicon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Albimal, Interex dhe Ariani Company. Qeveria Kurti 2 në trevjetorin e marjes e mandatit vazhdon të flasë për atë që quen rritje të madhe ekonomike. Ata kanë thënë se gjatë qeverisjes e tyre ekonomisi janë shtuar 2.9 miliard euro, se kanë rritur buxhetin e shtetit, numrin të punësuarve dhe se kanë ullur borxhin publik. Por shumisa këtyre shifrave janë kontestuar nga opozita në parlament dhe jashtë. Lidhja Demokratike e Kosovës po ashtu ka iniciuar një seancë të jashtëzakonshme për të folur javën e kaluar për kontratat një burimore të cilat si pas tyre janë burim edhe i aferave korruptive. Se për çfarë rritje ekonomike bëhet fjalë në këtë mandat të qeverisjes Kurti, se çka janë këto kontrata një burimore, a dëmtohet shtu buxheti i shtetit dhe a favorizohet në fërtuasit e ndryshëm, do të flasim sonte me ish ministren dhe po ashtu nën kryetaren e LDK zonjen Hykmete Bajrami. Dhe sonte me ne është edhe profesori i ekonomi, zoti Medain Hashani, mirëserdhët, si dhe zoti Raman Pasirizi, mirëserdhët, dhe zoti Gazmir Raci, mirëserdhët. Zonja Bajrami, pra kishtë një seancë të jashtëzakonshme javën e kaluar, ku ju dhe të tjerët nga LDK ishit shumë të ashpër, duke kontestuar shifrat edhe në disa për cilave i përmenda të qeverisë Kurti edhe për rritjen ekonomike, për theksi kryesor ishte në kontratat një burimore. Ju keni thënë se janë 1.800 të tilla që janë nënshkruar për gjatë këtyre 3 vjetëve në shumën prej rreth 240 milion eurosh. Për çka bëhet fjalë në të vërtetë? Faleminderit shumë Adriatik për ftesën edhe faleminderit për një debat me tematikë të tillë, se besoj nga njëherë që tema shumë të rëndësishme po mbesin në margjina të populizmave dhe temave të cilat nga njëherë po prodhohen edhe nuk është që po kanë ndikim të drejtë për drejtë në përmirësimin e jetës së qytetarëve. Është e vërtetë na kemi ftuar një seancë, ju them të drejtën shkas kemi marr unë në cilësinë e kryetares së komisionit për mbikëqyrjet e financave publike. Në vitin 2022 kisha kërku në emër të komisionit, si komision kishim kërku nga zyra kombëtare auditimit të bënte auditimin e kontratave një burimore në Ministrinë e Infrastrukturës. Ministria, mandej zyra kombëtare auditimit, ka përgatitur një raport të tillë për Ministrinë e Infrastrukturës, sa ju përket vetëm kontratave një burimore të nënshkruara gjatë periudhës së vitit 2021. Raporti u botua si vjet, është raporti performancës dhe ne si komision insistuam që ta kishim ministrin Aliu në komision disa herë radhazi, duke a përshtatur kohën, ditën, datën dhe ai asnjëherë nuk erdhi. Me qenë se nuk erdhi, ne raportin e tillë e dërguam pa e shqyrtuar, do thotë për adresim në seancë. Cilat kanë qenë arsyetimet e ministrit që s'ka? Vazhdimisht arsytohej se do të vinte i duhej një datë tjetër, nuk ka kohë, ka urgjenca dhe gjëra të tilla, ju them të drejtën, gjë e cila nuk ishte shumë e arsyeshme nga ana jonë, sepse kam qenë ministre në 3 dikastire dhe di prioritetin që e ka kuvendi, nëse dëshiron që ti përgjigjesh, plus asaj na që si komision kemi qenë mjaft fleksibil duke ofruar datat e ndryshme, orët e ndryshme, sido që ati ka konvenu mirë, po 24 orë për para gjithmonë e anulante. Dhe mandej, me qenë sa i hezitoj dhe nuk erdi, do me thonë të raportoj në Komisionin për mbikëqyrjet financave, une në cilësin e deputetës, se grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kërkova nga Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik, që të njap informata lidhur me të gjitha kontratat një burimore, të nënshkruara nga të gjitha institucionet nivel qendror dhe lokal, në fakt pyetje në kisha bë për nivelin qendror, po mandej mora listën edhe për nivelin lokal, prej kohës kur kjo qeveri ka marrë mandatin deri me datën 29 janar. Dhe tek informatat me kanuar, dhe me thonë dikun ka data 5 mars, e kemi marrë listën, e kemi analizu. T'ju them të drejten, i kem banë saj përket kësaj ka qenë edhe raporti i progresit, i cili në faqen 71 dhe 72 flet për kontratat një burimore, edhe thot që prej 559 milionëve që janë kontraktu për mes prokurimit publik gjatë periudhës raportuse,
Do thot raporti Komisionit Evropian për vendin, thot 21.8% e kontratave janë të nënshkrume me negocim të drejtë për drejtë pa publikim të njoftimit për kontratë dhe po m'vjen mirë këtu, po m'duket që e kemi, nëse veç kishim ujt me kisha pas dëshirë me ungritë dhe me komentu dhe me... Po, mundemi si, na keni dërguar edhe disa materiale se ti shfaqim në ekran. Raportin e progresit, nëse ka mundësi që faqja të ngritet pak ma lartë, dhe më thonë ta shofim këtë pjesën ku është implementimi... Të shkojmë në faqën 72? 72, vështë shkojmë, dhe më thonë shkojmë ma lartë, ta shofim këtu do thotë ku shkruan... E patëm atje do thotë ku shkruan kontratat për vitin janë... Do thot, implementimi i kontratave, po e sheni 5.6% thuhet e GDP-së është kontraktu për mes prokurimit publik, edhe po e shifni atje thot kontratat me procedur të negociume pa u publiku janë në vlerë prej 78.56 milion euro, ose 14.5% e totalit të kontratave. Ndërkohë që në faqen 71 thuhet që janë 20% të numrit të kontratave. Do thot, 21.5%. Dhe kjo si pas jush është shifër e lartë e kontratave të tjua? Absolutisht është shumë e lartë, për shkak se në vendet e usë kontraktimi me negociem të drejt për drejt, ja po e shifni 20.8%, dhe më thonët e të gjitha kontratave, thuhet që janë nënshkru, dikon, po e shifni 14.400 biznese, po, 21.8% faktikisht të kontratave janë nënshkru, do thot, me procedurat të negociuara pa publikim të kontratës. Në vendet e bashkisë... Without formal procurement and binding process. Në vendet e bashkisë evropiane, kontratat me negociim të drejt për drejt cilën dikun 6-7%. Unë nuk po e them që s'ka pasën në të kalumen, mirë po ka një rritje enorme. Sa kanë qenë në qeverit të kaluar? Edhe duke e pakët, në qeverin e kalumen, në qeverit e kalumen, kam pa një raport për vitin 2015-2019, dhe aty do më thonë në vit, mas shumë të janë nëshkru 54, dikon deri në 60 milion euro kontrata me negociem të drejt për drejt. Bile nuk ka pasur auditim të gjitha kontratave, po janë marrë disa institucione, si shka qenë Ministria Punëve të Brendshme, për shkak një të nderi 20 milion, që ka pas, do më thonë, kozgjatjen për 5 vjetë furnizime, patent shofer, pasaporta, letër njoftima e tjerë. Ka pas zyra Komisioni Qendror Zgjedhor për shkak të zgjedhjeve të jashtë zakonshme, do më thonë ata shpesh heri shfrytëzojnë këto forma të kontratave dhe ka pas disa tjera. Mirë po, na kemi një shtim jashtë zakonisht të madhë gjatë këtyre 3 viteve të fundit. Si pas Komisionit, regulativ... A ka sëtime pse është kë shtim? Po pikërisht për ketë, do më thonë, ju e pata ditë mazhëranca e para, si fillimisht, pavarësisht se ne këshim ftu në seancë gjithë ministrat e qeverisë. Dhe me thonë, në seancë kishin prezent vetë ministrin Libur Naliur, edhe ajë dulë që më tha që në keni ftu pa ndo një arsye, më bajti një fjalim dhe iku nga seancë, a ma vonë në e pomë që edhe levizja vetëvendosje ma zhëranca komplet e lëshoj salën. Nëse kemi mundësi të hapim fajlin e Excel që fletë për kontratat një burimore. Dhe me thonë, duke unis edhe nga kështë që të sem... Kontratat një burimore. Që se ju e dini raporti vendit publikuat dikun në muajnë të torë nëntorë, dhe me thonë, fletë për një periud 12 mujore. Mirë po, ajo që farë kemi marë një nga Komisioni Regulativi Prokurimit Publik dhe është një dokument publik në cilin publiku i gjanë ka qasje, ata flasin, dhe me thonë, për rreth 240 milion euro kontrata një burimore të nënshkruara prej datës 22 mars dheri me datën 22 mars të vitit 2021, kur qeveria Kurti ka marrë mandatin, nëse ka mundësi të ndaleni, dhe me thonë pak ma... Mi, Rezia, ngritëni lartë edhe njerë dhe ndaleni pra që të mosecën. Dhe, po, dhe me thonë, vlera e kontratave një burimore në nivelin qëndror është 209 milion, numri kontratave një burimore është 781 si pas Komisionit Regulativ të Prokurimit Publik, dhe kemi prej tyri janë veç 113 aneks kontrata. Tani... Edhe njerë, cila ishte periudha sakt? Është 22 mars 2021 deri me 29 janar 2024. Dhe më thonë një periud pak ma pak se 3 vjeqare. Dhe janë 209 milion, dhe më thonë 240 janë duke përfshia dhe nivelin lokal, 209 milion janë vetëm të nivelit qëndror. Dhe po e vreni për shambull këtu i kemi hjezu disa prej ministrive, kemi ministrinë e arsimit që gjatë këtyre 3 viteve kanë nëshku... Nërgojmë dhe pak se kanë përshtypjen se kanë bëllu këtë pisë. Kanë nëshku 41 kontrata, në vlerë prej 10 milionve. Tani, ajo besojt që ka është të nevojshme të dijet edhe për publikun,
është me ditë se çka saktësisht është kontrata një burimore. Se bëhet kontrata një burimore? Dhe më thanë të jemi të qartë. Në ligjet e prokurimit publike dhe në ato që i kemi adaptu, dhe më thanë regulativat e bashkisë evropiane, kontrata me negociem të drejt për drejt ose kontrata një burimore lejohen në rastet e veçanta. Më falni, për shembull, nëse ka një projekt, nëse ka një rrugë, edhe projekti nuk mund të përfunduat brenda kontratës e nënshkrume, gjithmonë ka një nen që të lejon me shkru edhe me nënshkru edhe një aneks kontrat në shumën prej 10%. Dhe kjo është bërë edhe në qeverit e kaluara, edhe pasu ka, rastit. Ka raste, absolutisht, edhe ka raste për shembull kur për shkak të emergjenca. Ta zëm, kalët një shkollë atje, ti nuk ki mundësi me indjek të gjitha procedurat e prokurimit të hapur, sepse të mbesin zonësat pas shkollës e gjanat e tila. Dhe më thonë, rastet janë shumë specifike, ose për shembull, mundesh me bo kontrat të negociume në rast se ti e ki vetëm një ofertus. Na edhe në seancë, plenare që e kemi pas, e kemi arsytu rastin e kontratave një burimore që Korporata Energjetike e Kosovës i ka me General Electricsin, sepse është i vetmi furnizues. Dhe më thonë, ka gjatë kësaj periude, dikon një 60 milion, Korporata Energjetike e Kosovës ka ble për i General Electricsit. Mirë po, na nuk mui me arsytu, kur Korporata Energjetike e Kosovës ka kontrat negociume 13 herë me një kompani për shërbimet të sigurimit fizik. Kur na e dim që numri kompanive për sigurim fizik, 13 herë, dhe më thonë, njëta kompani, me të njëjtën kompani, gjatë kësaj periudhe, 13 herë negociohet dhe jepet kontrat për shërbimet e sigurimit fizik. Dhe jo vetëm kjo. Urgjenca aty? Absolutisht nuk është asnjë urgjencë, për arsye se, ta zem për shembull nëse kenë nënshkru kontrat, ta zem që ka ardhë menaxhment i ri, ka gjetë pa një kontrat e tjera, ju ka dashur, dhe më thonë, një rast mundet me qenë, emergjens, hera e parë. Mirë po herën e dytë, nëse unë kam një kontrat me juve, unë e di datën kur s'ka dhënë ajo kontrat. Edhe duna para prakisht 2-3 muaj me i fillu procedurat e prokurimit të regull, në mënyrë dhe më thonë që me zhvillu prokurimin e regull. Tani kontrata, këtu ka keq përdorim dhe më thonë të ligjit e prokurimit, sepse kemi plot raste, për shembull, na kemi pas rastin për cilin akuzohet kryeshefi i Kekut, do thotë kur për një tender të hapur, shpallën të papërgjegjshme të gjitha palet dhe në fund ftohet njeri për ta negociu kontratën me te. E keni parasysh, dhe më thanë, një procedur të hapun, ku se cili pri ofertuzve shpallë si papërgjegjshme është anullu të nderi, ma ndej kanë shku me negociim dhe njeri për të papërgjegjshmeve i ka plotësu kushtet për përgjë. Po kjo është në procedur të cortë është? Po, absolutisht. Edhe rastet e tila besoj që ka plot, na i kemi bo thiri vazhdimisht prokurisë që disa prej rasteve, sigurisht që ministrat është dashur që ta shfrytëzojnë kohën në parlament atë ditë dhe të tregojnë se cilat kanë qenë rastet dhe justifikimet e tyre, mirë po ikja e tyre, dalja nga salla, mos prezenca e tyre në sallë, edhe ma tepër është shton dyshimin se më të vërtet këtu diçka nuk është në rregull. Ti shohim pra, Ministria e Arsimit del 41. Po, vetëm edhe një gjë. Pse ne po i quajmë kontrata burim të korrupsionit janë për shkak se kontratat një burimore bëhen me njerëz njofshëm. Dhe më thonë, me vetë faktin që institucioni kontraktus nuk shpallë tender, as kush prej operatorve ekonomik nuk e din, eftohet njeri qoftë me telefon, qoftë në qfarë do forme, edhe kush ftohet. Dhe më thonë, ftohet operatori ekonomik të cilin dikush nga kabineti ose nga departamenti i prokurimit e njef, sepse për me eftuti duhet me njof. Pra, më ta njof, shësnisht apo dështë apse ka shërbime cilësore, ka referenca? Po tani nuk e di, për shembull na i kemi të Ministria e Infrastrukturës i ki 3 kontrata në vlerë për i dikon bi 300.000 euro, gati 400.000 euro, që ju ka njep kompanis për cilën një zavendës ministri ka punu për të. Tash, a i nështë është i sigur, sigurisht që ka besu... Edhe kjo ka qenë kontrat një burimore? Po, tri burimore, tri kontrata, një burimore, dhe më thonë janë me kompanin ku zavendës ministri ka punu për atë. Tash a i mundet me thonë që po, unë i njëfë dhe ata janë me të vërtet kompani që ofrojnë kualitet të lartë. Mirë po, unë si qytetare, si taksa paguse, unë e dyshoj që aty ka pasur diçka për te i kualitetit, duke marë parasysh që në treg ka me 10 operator që miren me ndërtimin e rrugve. Dhe më thonë, fillimisht është ndërtimi i buxhetit, është dëmtimi i buxhetit, sepse nuk miret vlera për para. Për shembull, te rasti i furnizimit me licenca në Ministrinë e Punëve të Brendshme, tender prej 15 milion eurove. A ditë në parlament u diskutu që këtë tender ka qenë e procedur të hapun, ofertat kanë qenë, ka pas oferta me 9 milion, është anullu komplet procedura, edhe mandej shkohet me procedur të negociume,
ku do më thane kemi një operator që ka lidh kontratën për 15 milion, edhe është operator nga Shqipëria për cilin mediat në Shqipëri kanë raportu që ai ka bë evazion fiskal në shumë dikun rreth 4 milion euro. Ju po thoni se ka pasur oferta ku më larta ka qenë rreth 9 milion, kurse pastaj shkon anulohet, në disa një anshëm me një operator dhe jepet kontrata për 15 milionesh. Në shumicën, domethënë, këto kanë qenë diskutime të cilat atë ditë janë bën në kuvent, do thot prej njërin prej. Kishte një video edhe kryetari i LDK-s, zoti Abdiziku, kështu që përmendin. Do thot kontratat e negociume janë burim i korrupsionit sepse bëhen me njerëz njofshëm. Domethënë, fillimisht dëmtohet buxheti, e dyta keq përdoret pozita e personave të cilat janë për këto pozita për t'i favorizuar palët e treta. Dhe efekti tjetër negativ është që kemi deformim të konkurencës së lirë. Do thot në momentin kur ti ke 10ra, 100ra kompani në treg, të cilat operojnë, janë aktive, vujnë për punë, kanë kapacitetet të pashfrytzuar dhe ti vendos që të punosh me njërin. Dhe ju thoni se rreth 240 milion që janë 240 shpenzuar. Milion në nivel qendror dhe lokal janë dhënë sipas jo sipas 3 vjet dhe thoni duhet të hetohen se mund të jenë burim i korrupsionit. Po tani për shembull ka raste kur unë përmenda rastet kur do thot ka raste kur me të vërtet mund të jenë urgjenca ta zem. Na përpos ose ka pasur në qeveri të tjera. E lejon unë po prapo e them, e lejon ligji i prokurimit publik. Ka raste kur ka urgjenca. Mirë, po nuk mund të jenë urgjenca 781 kontrata sepse nuk flasim për kurfar urgjencave. 21.6% e buxhetit. Absolut, do të thonë nuk flasim për kurfar. Ja po i bie se mbi çdo pesta është urgjencë. Nëse pra po e them, nëse ti negocion në mënyrë direkte 13 herë me të njëjtën kompani, nëse kemi mundësi me shku, do të thotë me po. Ja po e shifni, Ministria e Arsimit i ka 41 kontrata. Prej tyre vetëm 12 kanë qenë aneks kontrata, që mujnë mu justifikuar dhe këto nuk justifikohen Adriatik në së cilin rast. Aneks kontrata 12 në shifrën prej 10 milione, 539.000 euro, kurse 29 janë 9.6 milion. Në kontrata të reja, 9.6 milion. 6 milion janë të Ministrisë Arsimit. E ke Ministrinë e Drejtësisë, për shambull, e keme 4 milion euro kontrata një burimore, prej tyne, dhe më thonë, vesh një kontrata është aneks kontrata dhe është në bjere 114 euro. Mande, 12 prej tyre rreth 4 milion. E ke Ministrinë e Infrastrukturës, dhe thot ku bëhet fjallë për 56 kontrata, edhe këtu numri kontratave një burimore, dhe thot po e shif një numrin atje, ja ku e kemi. 54 janë 54, kontrata të reja, me rreth 10 milion, pra, me saksisht 9.936.000 euro, kurse vetëm 2 janë aneks kontrata, që janë vlerë e papërfillshme krahasuar me 10 milionshin 183.000 euro. Mande e ke Ministrinë e Kulturës, 4.7 milion kontrata burimore, Ministria e Mbrojtjes është 8 milion kontrata një burimore, dhe të 8.2 milion, edhe është interesante me pas zoti Quni e ka marrë dhe i ka analizu për shambull të gjitha kontratat atje, dhe më thonë ki kontrata një burimore të zë për ushqim të qenve. Ta është imaginaje, dhe më thonë qëfar urgjense. A po kupton, në qofë se flasim për kontrat një burimore për blerjen e armeve, nashta deri dikun edhe mund të justifikuat, po kemi kontrata do të të forma tila. Ministria punve të brendshme mandej është 25.6 milion edhe këtu i ki prej 26 dhe vetëm 1.2 milion kontrata të reja. Nëse mui me shku tutje të institucionet qëndrore, mandej situata qëndron, do më thonë, ende ma e rendë. Korporata energjetike e Kekut, për shembull, i ka 112 kontrata në shumë prej 102 milion eurove. Telekomi ka 21 milion. Pra, këtu të Keku janë 100 milion. 112 kontrata janë. Pa, 112 kontrata. 3 milion gati zilsejt. Janë 99 milion. Me kontrata një burimore. Po, janë vetëm 2 milion janë aneks kontrata. Po e them edhe një herë, për shkak të korrekcisë po e potencoj, dikun rreth 60 milion euro të Keku janë kontrata me General Electricsin, që me të vërtet pavarësisht se kush do të ishte aty, do të detyrohej të blej për shkak të disa specifikave teknike që i kanë pjesët që i blejnë atje për termosektuale. Këtu janë edhe rreth 40 milion të tjera. Mirë, po janë 43 milion të tjera të cilat duhet me u arsytuë dhe prapë po e them, nëse shkojmë une në faqen 2 të Excelit, për shembull i kam informatat vetëm për Kekun. Telekomi është komplet e pajustifikueshme me i pas 24 milion, mandej dhe më thonë gjitha këtu. Nëse shkojmë të faqja tjetër, ku flasim vetëm për
dhe më thanë, nuk e di se në qëfar format. Shkojmë lartë dhe është fasja tjetër e Excelit, rezia. Psa se në Excel është e veçanta për kek, ja atje lartë, duhet keku, shkuar të keku veçanërisht. A mund të kemi kekun? Nuk e di se a mund të anëzirim njëherë. Nivellit qëndror, ma dhe është keku. Pra, nivelli qëndror dhe në anën tjetër është keku, nëse mund të kemi. Ndoshta nuk ka mundësi me u realizu në mënyrë teknike, mirë po janë 43 milion euro të tjera dhe thash edhe njëherë, në rastin e kekut kemi një kompani, do më thonë me General Electricin janë gjithsej 15 kontratat e negociume, dhe atë thamë që po justifikojmë disi, ma ndaj kime një kompani për shërbimet e sigurimit fizik, që ju kanë dhonë 14 kontrata, ka një kompani tjetër, me cilin janë negociu 13 kontrata, ka kompani të cilat i kanë ka 4 kontrata, kompani të cilat i kanë... O flasim gjithë një për kontrata, një burimore që negociohen drejt për drejt. Gjithë një për kontrata, një burimore. Thirret një person, një subjekt, anashkaluhet konkurenca dhe negociohet. Nuk thirren tjere që mund të ofrojnë shërbime, malë të njëjtë, sepse nuk ka shpallje, dhe me thonë, në qofë se ne do të dëshironim që ti thrisnim edhe tjiret, në qofë se do të dëshironim të kenim garë dhe të arrinim vlerën maksimale për çmim, ti natyrisht shkon për mes procedurave të rregullat e prokurimit, ku e bën shpalljen, e bën specifikacionin teknikë dhe mandej operatorët do të thotë garojnë në kuadrë të ati bugjeti se kush po jep çmimin më të mirë ose kush po jep vlerën më të madhe. Mirë po, do thotë ja që këtë nuk e kemi rastin. Po, nëse, mirë po. Po e diskutojmë. Dhe por i këtu nëse kemi edhe diska tjetër, dhe ta shojmë. Mirë po, hapi për panelin, pra dëgjuam një elaborim të atyre që LDK-ja po isuan bazë për afera korruptive. Zotë Jashani? Fillimisht e kësha plëcu profesorishën Bajrami rreth kontratave një burimore, ato nënshkruen vetëm në rastet kur kemi ndo një kompanije cila e ka bërë ndo një inovacian edhe që nuk mundesh me negociu me një kompani tjetër për arsye se a inovacian ofruat për një institucion për katë. Se nuk egzistojnë të tjera që ofrojnë shërbimin e njëtë. Që ofrojnë shërbimin e njëtë dhe në rastet tjera në rastet të emergjensave. Unë i kom analizu, dhe me thonë, edhe këto kontratat një burimore. Nuk është, nuk ka pas edhe maherët kontratat një burimore. Dhe mon nga viti 2017, që jenë nënshkru nga gjitha qeverit, për shemë në vitin 2017 kanë qenë 42 milion, në vitin 2018 51 milion, 2019 68 milion, pastaj në 2020 kanë ra në 56 milion, dërso nga vitit 2021 dhere në vitin 2024, kër është marë qeveria Kurti, do tëtë nga për këto tre vite, kontrata një burimore kanë qenë 245 milion të cilat janë nënshkru. Dhe rritja që kam une shë si problem është rritja nga vitit 2022. Për shamëll kemi rritje 48% në raport me kontratat një burimore të cilat kanë qenë në vitin 2022. Ka mjaftë shumë kontratat të cilat mund... 2021 krahasuar me 2022. Nga vitin 2022, në vitin 2023, sepse vetëm në vitin 2023, janë nënshkru 116 milion kontrata një burimore. Dhe në bazë të këtyre të dhënave, për shembull, del se është një pik dyshimi, që duhet me uhetu, është bo edhe nga zyra kontore auditimi, do me thonë që janë auditu shumë institucione publike, duke përfshi edhe në dërmarët publike dhe vetë auditoria përgjithshme i ka dërgu në prokurori do të të mbi 685 raste për të cilat duhet me umorë prokuroria dhe i me hjetu do mon edhe kontrata tjera të cilat i nënshkru si pas ligjit të prokurimit. Mirë po në cilat... 600 sa raste janë për cilat vite? Do mon vetëm për vitin 2023. Pa zyra auditori kontore auditimit dhe ka mojtë konferencë për media dhe auditoria përgjithshme 65 raste, se 65 raste. Mirë po në këtë drejtim për shambull, pse mundet me ndodhë këto? Duke marë për basë që kemi një qeverie cila nuk ka një program të caktuar dhe nuk ka pas mundësi me i përcaktu objektivat e sojat të kjarta,
po ashtu sfiduese ka qenë për këtë qeveri. Po që halidhe objektivat, kur kemi të bëjmë e shpalje të konkurseve për të pasur konkurencë. Është prolongimi që është bo me qëllim, thuaja, të organi shqyrtus të prokurimit publik, ka zxha dhe me hanë bi një vete gjysë, dhe risa është konsolidu se institucion, i cili miret me gjitha ankesat e kontratave për prokurim publik, dhe kanë qenë pezull, do me thonë, edhe pjesa prej 486 milion euro kontrata që kanë qenë në proces, e për të cilat nuk kanë marrë verdikt, do me thonë gjatë periudhës qeverisë se ka zxhat konsolidimi ati institucioni. Unë e kisha me thonë që për pës kësaj kemi edhe raste për shemblë që është keq menaxhu buxheti për mos shfrytëzimin e buxhetit. Nëse e marim për bazë edhe fazën e inflacionit në këtë rast, për shembull ka qenë në vitin 2020, 2021, 2022 një inflacion prej 30% dhe kemi pas mjetet të pashfrytëzuara rreth 1 miliard euro për investime kapitale në këtë periudhë. Që është dëm sërish. Po, që është një dëm sërish. Edhe nuk janë shpenzuar në ajo që është planifikuar edhe i ka hëndër inflacionit. E marim për bazë inflacionin prej 30%, i bjen se është keq menaxhu buxheti në vlerën prej 300 milion. Domthon, po ti marim krejt këto kontrata me eliminu, për mua është risk më i madh keq menaxhimi i buxhetit në kohën e inflacionit, sepse është një buxhet që nuk është menaxhu mirë. Elementi tjetër që duhet me u marë për bazë është edhe pjesa e multiplikimit ati buxheti, po të hyjte në funksion, domthon, për krimin e punëve publike, ku sot kemi shumë ndërmarrje të cilat janë marrë me punë publike dhe janë duke u mbyllë si rezultat i mos realizimit të projekteve të caktuara dhe mos ofrimit të projekteve sipas ligjit të prokurimit publik. Sipas jush, çka është dashur të bëhet dhe si duhet të përcjellen rasti i kontratave një burimore? Unë e përcaktova. Është edhe një tash, a jemi 3 vjet vonë për t'i trajtuar si problematike, apo alarmi është dashur të ngritet në vitin e dytë, kur janë rritur për gati 50%? Unë në fillim e potencova që kur një qeveri nuk ka një program të saktuar, nuk e bën një buxhet të planifikuar ashtu siç duhet, edhe vjen në shprehje kontratat, domthonjë një burimore, sepse të gjitha vendimet të cilat... Por LDK-ja po thotë se ka dyshime për korrupsion. Jo, nuk, po mendoj, nuk e besoj, profesor, që është motivi vetëm ai që nuk është arsyeja pse nuk kanë program, se në fund fundit këta e kanë edhe një program. Do të thonë edhe programin e kanë të votuar mbi le edhe në qeveri, mandej të aprovuar edhe në parlament. E kanë bërë programin, po e kanë bërë në vija trosha. Jo, në programin e si financiar. Po, jo, në programin e ty në flitet për ndërtimin e 160 qerdheve, ndërkohë që në dhjetor në këshill të në mbledhjen e këshillit të lëvizjes vetëvendosje, vetë kryeministri e ka thonë që i kemi ndërtu 4 qerdhe deri më tani. I kanë premtuar 160. Në program i kanë 5 shtëpi për të moshuarit, por se kanë ndërtu as nuk e kanë fillu as një. I kanë 4.000 banesa për të rrit, po se kanë fillu dhe se kanë nis as një për i tyre. Unë e përmarë në vijat trosha në aspektin e kërme. Po janë edhe këto që është jetë sakta me shifra. Profesor, rastet e anulimit të tenderve me procedurat e rregullta dhe mandej negocimi me njerin prej atyre që quhen të papërgjegjshëm në raundin e parë, unë e besoj, nuk po e them, sepse unë s'mund t'a jap verdiktin, do më thonë, gjithmonë pushtetet janë të ndara. Kjo është dyshim, do më thonë është dyshim. Absolutisht është dyshim për korupcion. Është dyshim. Është dyshim i jashtëzakonshëm, në mënyrë për shkak se është rrit, unë e pra po e them, ka raste kur një projekt, ato që e përmendet të drejtat e autorit, të drejtat industriale e tjera, për shembull, në qoftë se ne do të kishim vetëm një kompani të vetme që ofron licencat e Microsoftit ose diçka, atër ty pa tjetër do të duhej të negociojë vetëm me njerën. Mirë, po na kemi shiqu, kemi kërku ditëve të fundit dhe janë vjetë të tila në Kosovë që ofrojnë. Edhe unë e kumbo analizën, po, edhe unë e kumbo analizën dhe shifrat e tona përputhen raport me ato që i prezentove, domthonë edhe unë e pajtohem që është dyshuse, mirë po, po e lidhje edhe në aspektin e zhvillimit ekonomik, sepse vetë emisioni që është duke u zhvillu, sa në të ka të bëjë edhe me pjesën e shifrave, statistikave të cilat prezentohen një mënyrë reale si që janë. Për shembull, edhe vetë Ministri i Financave ka deklaru se ne kemi rritje ekonomike 4.8%, ndërso realiteti është 3.3% në vitin 2023. Pra ndaj kemi shumë shifra të cilat janë prezentu. Kemi për shembull potencë edhe Adriatiku që në vitin 2023 kanë thënë se është zvoglu borxhi publik. Ndërsa nga viti 2021, kër e ka marrë qeverinë, që ka qenë 53 milion, është rritë 700% borxhi publik në vitin 2023.
Do më në kemi dikun rrët 250 milion që është vetëm nga financimi jashtëm i kontratave. Zoti Raci, për prezentimin e ministrës dhe pretendimet në DK-s? Këtu ka një problem, sepse ka 3 vjetë ku LDK-ja ka trumbetu që në Kosovë nuk ka investime, zero investime. Madje ishkuj ministri Hoti dilte me statistika, thoshte që s'ka investime. Tash na dalin që pas ka investime, pas ka kontrata një burimore që si pas asaj janë si pas ligjit të progrimit publik. Është edhe një problem tjetër që Kosova gjithmonë ka problem me ligjin e progrimit, sepse ai ligj i është përshtat ose i është kriju mundësia gjithë operatorve me apliku në çfarë do lloj tenderi dhe më pastaj ti ki operator të papërgjeshëm i cili ta, ju keni qenë edhe ministre, e bën një ankesë të vogël dhe ta shtyjnë procesin, ta avonon procesin dhe kemi hyrë në zinxhir të hapjes, mbylljes e tenderve e tjerë e tjerë. Ju keni pa edhe rastet e rrugëve që na ndodhin. Ka 2-3 herë që hapen, mbyllen, anulohen, për shkak të ligjit të progrimit që unë ende se kuptoj pse ai ligj nuk ndryshohet në bazë të këtyre problemeve që kanë edhe qeveritë, edhe komunat, mos harrojmë se shumica e këtyre investimeve bëhen nëpër komuna. Edhe komunat kanë probleme me ligjin e progrimit. Pastaj edhe operatorët ekonomik. Se bëhet në ndonjë komunë. Pastaj edhe operatorët ekonomik kanë problem me ligjin e progrimit. Sepse del, siç thash, një operator i papërgjeshëm atje, edhe ankohet, edhe ata që janë më të përgjeshëm, më profesional, e hupin shansin ose zhagitet edhe vazhdon procesi me mujtë të tanë dhe ti jenë në një rreth vicios ku... Por këtu po flasim edhe për raste kur disa herë, mbi 10 herë, i është dhënë kontrata një burimore, një operatori. Po tash, nëse ka rastet të tila, unë besoj që zyra kombëtare auditimit do duhej kur është koha për t'i analizu dhe pasaj për t'i procedu në prokurori ose në hetuesi. Por të themi këtu që ka rastet dyshimi dhe në fakt nuk ke dyshime... Jo, kemi dyshime. Atëre, pëse s'pi bëni publike, pëse s'pi dërgoni prokurori, jo me emër mbi emër, jo me shifra, jo me emër dhe mbi emër. Dhe gjë, listën të cilën... Me emër dhe mbi emër, duen me u identifiku kompanit... Apo do në emra dhe mbi emra? Une nuk jam as prokuror, as polic, as deputet. Okej. Ju duen i mi bo publike këto në institucionet që jam përgjese... Absolutisht krejt institucionet... Dhe me tregu sa kush qka po bëm këtë vend, por, po ashtu, edhe ku vendi është përgjese, nuk po flas tash opozita, por shumica e ka përgjesi. Këtë farë ligjit prokurimit me u marë seriosisht, ju e dini edhe vetë, ka problemet dhe mdoja këtë ligjit prokurimit. Sepse po pengon shumë procese zhvillimore në vend, se dikush atë ligja ka përshtat dikuj në të kaluarën. A ka mundësi, kërkoj falje se edhe Zoti Paqarizi ende nuk e murë fjallën. Zoti Raci, unë jam pajtu prap me Adriatikun që ti qasëm disa dhënave të Agjencia Statistikave të Kosovës edhe të Ministria e Financave, për me dokumentu që me të vërtet në Kosovë nuk ka pas investime. Kontratat një burimore nuk muj me cilësu si investime në Kosovë. Ja që po ta përmen me qenë se po dëshiron e emra. Dhe më thonë, kompania Bagheri, për cilin ka punu zavendës ministrit Durmishi, në i ka 3 kontrata një burimore, gjatë kësaj periudhe, në vlerë prej 309.538 euro. Kompania Bagheri. Tjetra, rasti për shembul, rasti i angazhimit të një eksperti me emrin Gazmend Begulli, i cili në vitin 2018 aderon në Levizjen Vetëvendosje. Ka postimet e kryeministrit Kurti, ku ai i thur lavde ekspertit i cili aderon, dhe mandej kontrata, dhe më thonë, e negociume, si ekspert, ku në vitin 2020 i paguat Zotit Begulli 27.000 euro, shumë prej 27.000 euro, për besë nuk e di si me i quajtë këto. Këto veç investime nuk muj me qujtë. Nuk muj me qujtë investime. Dhe më thonë, këto janë dyshime për favorizim, për keqëpërdorim të pozitës, për korupcion, për çka dush tjetër. Me negociu 13 herë kontrat një burimore me një kompani për shërbimet të sigurimit fizik, asë kjo nuk është investim. Absolutisht. A i një marë me dokumentacionin për shumë të rasteve konkrete? Se ju e dini shumir që çdo lloj anulimi të kontratave bëhet edhe një arsyetim, se unë nuk besoj që ka shërbys civil në departamentet e prokurimit që munden me bo veprimet e tila jashtë ligjore,
po dhe një bazë të arsyeshmërisë për anulimin të ndërveve të tillë dhe për hyrje ose kërkesë për me fillu të anulohet të ndërveve. Domethënë na kemi raste kur anulohen, po kemi raste kur nuk anulohen hiç. Cili anulim e ka një vlerësim, se unë nuk besoj që ka pasur raste kur nuk janë anuluar fare, pastaj është negociuar direkt. Ministri nuk e përgatit dosjen e tenderit, po ministri është përgjegjës për atë çfarë ndodh në ministrinë e tij. Po, absolutisht. Ministri është përgjegjës, domethënë sekretari permanent i raporton ministrit, edhe nuk mundet sekretari permanent me shku 13 herë me arsytu, dhe me thonë, kontratat një burimore për mërë një subjekt caktum të këministri. Këto nuk absolutisht, mandej ki kontratat të cilët janë, si pas ligjit në fuqi, ligjit të prokurimit publik, se cila kontrat mbi 250.000 euro, në nënshkruhet edhe prej vetë ministrit, dhe me thonë, mund kur më vjen dosja si minister, me qitë firmen, në një dosje të tenderit, unë du me e pa, çfarë procedure ka qenë, edhe më thonë që kjo ka qenë procedure negociume, du me i ditë arsyet pse, do më thonë, problemi është që këtu e në bëmë me DNI-n e ministrave, nuk mund, departamenti i prokurimit mundet njëherë me shkel ligjën, edhe mandej ministri du të me marë masa, me largu atë, për shambull të azëm pjesmarja në panajire, që i organizon Kiesa, do me organizu pjesmarjen e disa kompanive në panajirin e ushqimit në Berlin, të aty nuk mundesh me hapë tender, për shkak se është vetëm një ofertus, ki me ble spotin, ki me ble vendin në panajer, edhe a i ka një qmim caktume, dhe ti ki me shku me ble, dhe më thonë, nuk mundesh aty me thonë për hapi tender, ti mundesh me hapi tender për me i qu dikush kompanite, me organizu shtandin e diçka tjetër, po spotin që ki me ble, dhe më thonë, është kontrat një burimore. Për këtë arsy, kë neni i kontratave një burimore, është aty për shkak të drejtave autoriale, për shkak të drejtave industriale, për shkak të situatave emergjente. Mirë po është duke u keq përdore, thashtë edhe njëherë, 6-7% është në vendet e EU-s, edhe ka shumë kritika se pse po përdoret ka shumë. A në rastet konkrete nuk mundet me u arsitu në asë një mënyrë, dhe më thonë ka dyshime të theksume që ka korupcion. Hapi parë që ka kemi bona, e kemi kërku pej KRPP-s listën, na e ka dërgu KRPP-ja listën, janë me emra, me mbi emra, ajo listë është publike dhe ka qasje gjithë se cili. Hapi dytë, kemi ftu seancë në parlament. Hapi 3 i kemi mbledh në nënshkrimet për komision hetimor parlamentar, ku me 40 nënshkrime në mënyrë automatike komisioni duhet me una leju, me e themelu, me e formu në parlament, edhe do të fillojmë me i thirë ministrat një nga një dhe kryeshefat ekzekutiv të agjencioneve për me i pyetë se cilat kanë qenë urgjenca. Dhe në qoftë se ata nuk mujnë me justifiku, do me thonë atëherë ne i shofim hapat e radhës, po ju e dini hetimet e në kek kanë fillu pikërisht për shkak të komisionit hetimor parlamentar që është bënë në kuadër të parlamentit të Kosovës. E kam një pyetje, ministre. Pasi jemi, e kam një pyetje. Pasi, edhe unë kam kritika. Po më pëlqen angazhimi që vini marr. Dhe kjo është roli i opozitës, edhe këtë kanë kërkuar. Unë kam kritika edhe për një pyetje. Ju jeni të qeverisë në 9 ose 10 komuna në Kosovë. Po. Si kemi gjendjen me kontrata të tilla në Prishtinë? Prej rreth 240 milion, 245 milion, do më thonë se ishte mbi 240 milion euro. I kemi aty edhe komunat, nëse mund të ashojmë rezimja dhe një liste. I kemi edhe komunat, komunat do më thonë marrin pjesë me 30 milion euro, të gjitha komunat në nivel të vendit marrin pjesë me 30 milion euro, kontrata një burimore. Dhe komuna e Prishtinës, naturisht si komuna në këtë një dhe një listën me kontratat një burimore. Janë 31 milion euro në nivel lokal. Që i bie 15%? Dhe më thonë që ja ku e kemi, prej aty në 240 milion eurove, dhe thot 209 milion euro janë të nivellit qëndror, ndërko që vetëm komunat e kanë pjesën tjetër në rrëth 30 milion euro. Nuk janë këtu, nuk janë komunat. Po, zotë Pasarizi. Po, edhe veç edhe një gjë dhe shtata them. Edhe unë kam vrejtje pëse nuk pëndryshon ligji i prokurimit publik. Nëse ligji i prokurimit publik është problem, dhe më thonë, ju e dini shumë mirë që pa minoritetet, 58 deputet i ka levizjave të vendosje. Edhe nuk e ka sjell ligjin e prokurimit publik. Për me tepër, është që 3 vite të upunu në ligjit e prokurimit publik edhe grupet punuse deklarojnë që verzionin përfundimtar të cilin e ka marë nuk përfshin as një, dhe më thonë, prej aty në qka ka punu, qka kanë punu grupet punuse. Nuk mujnë me u arsitu që është penges ligjit, sepse është dashtë me nëru ligjit, në qofë se ka qenë penges qysh në vitin e parë. Athe po e nisën nga fundin, nga qështja e ligjit, o nuk mendoj që ligjit i ka fajet për këto shifra që i kemi, sepse këtu përshojmë një rritjet të kontratave një borimore,
ligji mund të jetë problem, po i njëti ligj ka ekzistu edhe para 3 vjetësh, edhe para 5 vjetësh, dhe... I mira apo i keq është një? I mira apo i keq është ai ligj, mërënda ati ligji, mërënda ati ligji janë gjetë, le themi, vrimat ligjore, që vrimat ligjore janë të interpretueshme, edhe janë keqpërdorime, edhe janë keqpërdorime. Bëhen mërënda ligjit, po mërënda ligjit, pastaj vetë ligji lejon që të ketë edhe dyshime, gjithne po flasim për dyshime, jo për matutje, se nuk e di, unë s'paku nuk e di. Por duke qenë këtë laik i çështjeve të ekonomisë, po edhe i procedurave të mbrëmshme administrative të prokurimit të këtyre tjerave, unë gjithmonë e dëgjoj me shumë knaqësi deputetën ministrën Bajrami, por herën e fundit, sot dhe në diskutimin e kuvend e kam dëgju me shumë shqetësim dorën zemër, përshka këtyre të dhënave që janë shqetësuese, mendoj për secilin qytetar të Kosovës, dhe më shqetësuese se këto të dhëna, ka qenë arroganca e qeverisë, sepse në një seancë për një çështje kaq të ndihshme, për llogaridhënie për para qytetarëve të Kosovës, mos mendojt asnjë ministër, dhe i vetëm ministër që vjen, mi u drejtu deputetve në atë mënyrë, mi u tregu deputetve se kur duhet me thirë dhe kur s'duhet me thirë, a është ai person i duhur dhe apo nuk është ai person i duhur për ta thirë, dhe a duhet marrë këtë qeveria dhe me i ba fitil deputetet, kjo është pak sa problematike, kjo arrogancë. Sepse... E kemi dhe dëti shojmë së shpejti edhe deklaratat, edhe zonjës Kusari Lila, edhe zotit Aliu. Këtu ka një keq kuptim të sistemit juridik të Kosovës. Sepse, ministrat duhet me kuptu se kujt i përgjigjen. Ministrat, Qeveria Republikës Kosovës, i përgjigjet Kuvendit të Kosovës. Dhe gabimi i madh i qeveris dhe i qeverive ndodh kur ata kujtojnë që u përgjigjen qytetarëve të Kosovës. Ata s'kanë punë me qytetarët e Kosovës. Deputetët zgjidhen... Fasusit e qytetarëve janë deputetët e kuvendit. Deputetët zgjidhen nga qytetarët e Kosovës, deputetët u japin përgjegjësi atyre që i kanë zgjedhë. Qeveria zgjidhen nga kuvendi i Kosovës, qeveria i jep përgjegjësi kuvendit, jo qytetarëve. Se ka ministra që s'kanë dalë fare në proces zgjedhor. Është partia, po sigurisht, është as vetë kryeministri. S'ka dalë zgjedhjet e fundit, se s'ka pas drejtë me dalë. Po, kjo është një qështje tjetër, është qështje e frikës partive politike me është një punën matutje. Gjithsesi, s'ka shumë rëndësi. Me rëndësi është keqkuptimi i sistemit politik. Dhe arroganca e ministrave që borën nga një perceptimi ty në përfuqin e votës, në fakt nuk është fuqi reale që aty në vëzhban me votë. Në përfani është pashur t'jenë ministrat aty, atë ditë. Ministrat duhet t'jenë sa herë qëftohen nga kuvendi, sepse kuvendi i zgjedhë, pavarësir se a kanë numrat të cilit i mbrojnë, kjo është pastaj diktaturë numrave. Dhe kjo është keqkuptimi sistemit politik një vend. Ju përmendet pra edhe reagimet që i kemi pasur në kuvend, ta shohim se çka ka thënë për këtë zonja Kusari Lila, që është shefe grupit parlamentar televizis Vetëvendosje, dhe pasaj me njëherë edhe ministri Libor Naliu. Faleminderit kryesuese, edhe si kur kjo, do me thënë se anës të kishtë ndoni kuptim, tashmë e humbi krejt, për arsye se prej filimit kur e kanë vendosë kërkesen e deri te debati fyrjet e ofendimet, prej foltores deputetja që e kanë nënshkru ftesën për këtë seancë, na shajti hajna, shpifsa, të korruptum, çdo gjë, nëse jemi gjitha ato të më sipërmet, si pas deklarimit të saj, atër ky institucion nuk është vendi, din ku e kanë vendin me i dërgu faktet e argumentet për hajni, shumë mirë që këtu kur po paraqiten faktet nuk për ju pëlqejnë, mbi përqindje në shpenzimeve kontratave një burimore në kohen kur kanë qeveris, nëse s'dojnë mu balafaqu me fakte, na për cili përshohet ma shumë e përfyhet ma shumë nuk jemi. Pra ndaj në emën të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, deklaroj që ne elshojmë këtë seancë dhe nuk kemi absolutisht asni arsy me vazhdu... Kretë që ka u folë gjithu, nuk ka të bëj me mu. Deputetja që ka thirë seancën e filloj, fjalimin e soj dhe e përfundoj, dhe në rastin kur kep, kur duhet fliste për Ministrin e Mjedisit, Planifikim të Hapsinor dhe Infrastrukturës për vitin 2021, tha 10 milion. Realisht është një. Pra,
që me mujt me arsyetu pëse më kanë thirë mu, u desht me thonë që kur vjen punat e ministria e mjedisit planifikimit të hapsinor dhe infrastrukturës, tha 10 milion. Pra, në dy shtylla është arsyetu thirja kësoj seancës. Pra, për kontratat një buribore, për vitin 2021 dhe për vitin 2023. Për 2021 në bazë të raportit auditimit dhe për vitin 2023 në bazë të raportit të Komisionit Evropian. Kur bie fjala, kur duhet tash me folë për Komisionin Evropian, thurë 78 milion për krejtë qeverinë. Në qërë 78 milion u përmend Kjeku me 69 milion. Kujt për i drejtoni mu? Zishka me thonë për atë punë. Vetëm e di që është General Electrics. Pra, për këtë punë ishtë dosh me thirë dikon tjetër. Krejtë që ka u folë që tu nuk ka të bëj me mu. Deputetja që ka thirë seancën e filloj fjalimin e saj dhe e përfundoj dhe në rastin kur ke, kur duhet fliste për ministrinë. Po ju kontestojnë në një farforme dhe shifrat edhe arsyem pëse është thirë seanca që keni thirë edhe se si duhet trajtohet. Nëse ka çështje të korrupsionit dhe tajnis, të shkoni në prokurori. Absolutisht, na besoj një prej hapave do tjetë edhe shkurja në prokurori, e përmenda atë. Në fakt, për me manipulu me shifra, përfaqësues dhe eksponente televizijës vetëvendosje janë të paret. Do me thonë, të fulë për rritje. Gjdo kënd, a dhe gjutë si foli, do me thonë, 69 milion të Kekut me General Electricsin, dhe nuk janë 69, po janë rrëdhë 60, janë për 3 vite. 78 milion të Komisionit Evropian, të që i pam në paqe 71 dhe 72, janë për periudën raportuse, dhe na e dim Komisioni Evropian, dhe me thonë, bile, ata nuk raportojnë prej 1 januari dhe me 31 djetor, po kanë periudë tjetër raportuse. Si mundet një minister t'i hu shkatë shumë milionat? Absolutisht, dhe me thonë, ja ku po e shifë, ja po, si shpo e shifëni, të Keku, për shembul, i kemi 15 kontrata me General Electricsin, për me qenë korekt, ne, kemi thonë që ato mujme arsytu, janë 13 kontrata me një kompani të sigurimit, i kemi fshi operatorin ekonomik, i kemi shënu si operatorin 1-2-3-4, për mos me dalë dhe mja u bo gjygjën të ashtë i kompanive. Këto 13 që i përmendet gjatë gjithë kohës janë në vlerën 5-6 milion euro, janë 13 kontrata për sigurim fizik. Ja po e shifni, ma ndëje keni kompanin me numër 3 aty, janë 7 kontrata, kompania numër 4, i ka 6 kontrata në vlerë 1.3 milion. Shifni kompania numër 17, i ka 2 kontrata në vlerë prej 15.2 milion eurove. Dhe këtu po thoni i keni shlyer ju qëllimisht, por janë emrat të gjitha kompanive. Janë emrat të gjitha kompanive. Kushdo prej, do më thonë, qytetarve, une nuk i sjella këtu, mirë po kushdo prej qytetarve që kërkon qasje në Komisionin Regulativ të Prokurimit Publik për listën e kontratave në burimore, jepet qasja me emrat të operatorve ekonomik, me numër të kontratave, me vlirë dhe me gjithë shka tjetë. Njështë e kam një pytje, të qështë arsimit, se përmenet disare arsimit, a mundin me atërgu, sa kontrata janë, edhe për shka janë bëhat të kontrata, a keni informacion? Kontratat nuk, tash nuk kam hy, do më thonë, na kemi listën, muj me i pa dhe për shka janë bëhat kontratat. Sa ke vlirat e Ministri Arsimit? 10 milion, bi 10 milion. Se me sa dihune, Ministri Arsimit vetëm një kontrat e ka të madhe, ata që e bën me libra. A të rëdhët e një kontrat e ka. Edha ja bëhat e negociushme, direkte. Ministri Arsimit i ka, si pas, do më thonë, Komisionit të Regulativ të Prokurimit Publik i ka 41 kontrata për 10.2 milion eurove. Ministria Drejtësis, do më thoni, ka 13 kontrata 4 milion euro. E ke Ministrinë e Infrastrukturës, shërë, Ministria Infrastrukturës, si pas Komisionit Regulativ Prokurimit Publik. A e dhe gjutë Liburnin që tha 1 milion, nuk janë 1 milion, i ka 10 milion. Më lejonit ju them që në raportin... Se tha 1 milion? Sepse mundet me thonë, kush janë dalën atina me thonë? Dhe me thonë ata dalin thonë të pavërteta dhe qka ke? Me ju thonë, pikërisht për atë ne kemi kuvendin për të regu aty se kush po thët të pavërteta dhe kush po thët të vërteta. Na e kemi një list, une po flasë me dhonat e Komisionit Regulativ të Prokurimit Publik. Dhe me thonë, Liburna Aliu në Ministrinë e Infrastrukturës i ka 10.1 milion kontratat e negociume, të raportume në komision, sepse i ka mujt me bëha dhe kontratat e cilat nuk i ka raportu heq. Për shembul, nëse shkojmë të mintit, të Ministria
e industris, ndërmarsis, tregtis. Apo e shifni që janë vetëm 157.000 euro. Nuk figuron fare tenderi i rezervave shtetnore, që është në vlerë prej 10 milion. Po cilin është bërë një komision i veçantë? Sepse o konë kontrate negociume, mirë po nuk e kanë raportu fare të komisioni regulativ si është mundur që të mos raportohet? Për shkak se janë ulën qeveri edhe kanë ngrit dorën krejt edhe kanë thonë po e trajtojmë si sekret publik. Edhe nuk e kanë di fare obligim me njoftu bile. O shdash të paketën me njoftu, mirë po nuk figuran. Figuran vetëm vlera 157.000 euro. Ju dëshoni se është qëllim? Mirë po, edhe njëherë po kthehem te Libur Naliu, 10 milion janë kontratat negociume, shifni sa është vlera. Libur Naliu është ministër i mjedisit. Infrastrukturës edhe mjë... Do më thonë, këtu i kem... Bashkume tash. O, po, janë bashkën. Janë bashkë, janë bashkë, po këtu i kem si dy ministri, sepse Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik e ka listën ashtu se e ka listën mahershë. Jo, se, zoti Aliu, aty, kur foli për vetën, foli për Ministrin e Planifikimit dhe Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Janë bashkë, janë të dyja, do më thonë, janë 10 milion si pas këti komisioni. Në raport të zyrës kombëtare të auditimit, vetëm për vitin 2021, Libur Naliu i ka të nënshkru me 26 kontrata një burimore, 13 prej cilavi ka auditu zyra kombëtare auditimit dhe ka gjetë shkelje të mdhaja. Sepse ende pa fillu puna, shkojnë edhe bohen aneks kontrata. Për pos që bohen aneks kontrata, ato rrugë nuk përfundojnë, duhet me bo ekstra dhe një prokurim të ri. Sepse ti kur e din që nuk të përfundojnë kontrata dhe me një 10%, dhe më thonë ti duesh mandej me undal edhe me e bo një prokurim të rritë. A ajo që ka ke interesante, kjo që ata u ofenduan, dhe më thonë atë ditë kur ne i balafaqua me këto fakte, e është pikërisht levizja vetëvendosje, të cilët për 15 vite në kuvend, nuk e di që a kanë lënë njërë në Kosovë, që nuk ka qenë partinë e tyne, ata që nuk e kanë cilësu, hajnë edhe kriminelë. Kurse kur u balafaqonin me faktet të tila, edhe kur shpifnin, sepse atë ditë kanë shpif në kuvend, për shembull janë dalë edhe kanë thonë që unë si ministre kam nënshkru kontrata një burimore, gjë të cilën nuk e kam bë asnjëherë, duke qenë në tri ministri, asnjëherë. Asnjë kontratë një burimore? Unë personalisht si ministre, sepse unë nënshkruaj, unë do të thonë ministri nënshkruan kontratat mbi 250.000 euro, unë, si Hikmeti Bajrami, në funksion, nuk ka qenë. Mirë po, qka, gjatë mandatit tim 3 vjeqarë në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ka pas 4 kontrata. Njëra ka qenë, do më thonë, për kalibrim të një laboratori, aty në vlerë prej 2.000 euro, 2.100 diçka euro. Një kontrat tjetër ka qenë mirëmbajtja e regjistrit të pengut. Adriatika i ka qenë pengut, do më thonë, softveri për regjistrin e pengut, ka qenë softver që ju ka dhonë Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë prej donatorve. Edhe me kontrat, kur është dorzuaj, nuk e din kohën e Lutfi Zharkut, atë Mimoza Kusarit, ata shumë nuk më kujtohet, mirëmbajtja i ka mërë të kompanisë të cila e ka bënë, dhe ata i kanë majtë kohët dhe të burimore. Edhe, dhe më thonë, sot Qeveria Republikës e Kosovës ka plot mirëmbajtje të tila që i pagun, ku na softverat i kemi pas donacion, mirë po mirëmbajtjen e ka marë shteti. Edhe ti s'ke mujt për mirëmbajtje, me pagu të dikush tjetër se këtu janë prëndësi industriale, ato që e përmendi profa që tha inovacion. Edhe kemi pas dy pjesëmarrje në panajire, po vlera krejt aty në nuk e kalon 200 mishin, për 3 vjet të qeverisjes në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Në ndërkohë që në dy ministri tjera nuk ka pasur fare kontratat e negociume. Dhe kur ata, do me thanë, bërtisnin nga vendi që unë kinë se pas kam në nshkru të tila, normalisht që u ktheva dhe ju thashtë se po shpifni, sepse shpifnin dhe nuk munda që ti duroj. Edhe ata u ofenduan, do me thanë nuk ofendohen prej 240 milion eurove që kanë shku me të njofshëm, me kontratan, me negocijem, po ofendohen pëse dikush po i qunë keq përdorus. Zënë Berami, a keni ju rrugë, mundësi, rrugë ligjore për ti qu këto dyshime të organet përkatëse dhe për t'i vërtetu. Sepse diskutimin në këtë mënyrë, kur ju jepni filan shifrash dhe del ministri dhe thot që jepni bani një deklarat tjetër, jep shifrat të tjera, qytetarët janë konfuz. Ju nuk keni mënyrë tjetër për diskutu në kuvend, po a keni rrugë të tjera ligjore për t'i procedu këto në prokurori, dhe më thonë, si deputet, si komisione parlamentare, si grupë parlamentar. Unë e përmenda, profesor, dhe më thonë, shifrat tona janë
që bërojnë nga një listë e Komisionit Regulativ të Prokurimit Publik, ndërkohë që të tyret janë vetëm deklarata, të cilat dalin dhe i thonë në foltore pa pikë përgjësie. Por këto mund të thonë është, është jo, sepse do më thonë kushdo që dëshiron nga mediat, nga qytetarët, nga hetusit, nga prokuroria, ka qasje. Janë të dhëna zyrtare. Janë të dhëna zyrtare, do më thonë, janë të dhëna zyrtare. Bile, une, do më thonë, duke ndërlidhë me këtë, kisha pas dëshirë të shkojmë pikërisht edhe të manipulimi që përbohat me shifrat e rritjes ekonomike, të të ajo që farë ju e postuat edhe ma herët. Ministrë Murati. Unë e tregova, profesor, që ne hapin e radhës, përshka këse atë ditë kishim një rezolut, dhe rezolut ajon kërkante që zyra komtare auditimit auditante të gjitha këto kontrata, dhe ne mendojmë që do t'ja vlente që zyra të pezullante të gjitha aktivitetet tjera dhe të merë ekskluzivisht me kontratat një burimore, në mënyrë që të ndalnim një trend të tillë, dhe ne e dim që rezoluta nuk do të kalon, sepse i don 61 vota në kuvend dhe i don shumicën pro, duke u nisë nga i fakt, ne mlodhem në nënshkrimet atë ditë për themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar, dhe të gjeturat e Komisionit mandej do t'i dorëzojmë në prokurori. Ja për shembull se si manipulohet me shifra. Ministri Murati ka thënë ekonomia e vendit ka vazhduar rritjen edhe në 3 muajorin e 4 gjatë vitit të kaluar, duke dëshmuar qëndrueshmëri të bizneseve tona përballë sfidave të njëpasnjëshme. Sipas ASK-s, për TM4 2023 rritja reale e ekonomisë ishte 3.96%, gjë që ishte në linjë edhe me pritjet tona. Në grafikun më poshtë mund të shihni edhe krahasimin e performancës ekonomike të vendit në për vite, përderisa me qeveritë e kaluara për 3 vite ekonomisë i shtuashin vetëm 1 miliard euro, me qeverinë Kurti për periudhën e njëjtë ekonomisë i janë shtuar 2.9 miliard euro apo mesatarisht gati 1 miliard në vit dhe ka dhënë pra shifrat në tabelën se si ka shkuar kjo rritje si pas ti, nga viti 2016 deri në vitin 2023. Tani, nëse prap mund të ngritem, mandej kisha dashur që të shkojmë të kyqemi edhe tek pikërisht tek Agjencia e Statistikave të Kosovës. Ka disa probleme, do më thonë, po e vreni që Ministri Murati e fillon duke fol për, si pas, thot, në fjalin e dytë, thot, si pas Agjencisë e Statistikave për tremujorin e 4, rritja reale ekonomisë është 3.96. Do më thonë, po flasim vetëm për një tremujor. Deri sa, në tremujorin e parë, do më thonë, rritja ekonomike në fakt mesatare për vitin 2023, nuk është 3.9, sepse kemi pasur 3 mujor ku ka qenë 2.4, kemi pasur 3 mujor 3.3 ku ka qenë, edhe rritja mesatare për vitin 2023 është 3.3%. Si pas Agjencisë e Statistika, shiqani ta shfarbën. Po që është rritja reale? Kjo e fillon, të më thonë, është kur të hiqet inflacioni. Edhe kjo shfarbën, të më thonë, tregon që për 3 mujorin e 4, për 3 mujt e fundit të vitit 2023, thotë rritja është 3.96, edhe qka ndodhë, qka paracet në graf, nuk e paracet rritjen reale, mirë po e paracet rritjen nominale. Dhe më thonë, nuk e paracet rritjen reale, po e paracet rritjen nominale. Këtu thot 3.96%, ajo dhe më thonë, është amortizu për normën e inflacionit, ndërsa këtu, kur flet për 3 vite, nuk flet fare për normën e inflacionit, e na në kumulativ, pra, i llogarit ndryshe në qeveriset e kaluara dhe qeverisën Kurti. Në 3 vitet e fundit, zoti Kelmendi, na kemi pasur 23% inflacion, indeks harmonizum të çmimeve, që do me thonë çmimet në mesatare në Kosovë, në 3 vitet e fundit janë rritë për 23%. Mirë po, disa prej çmimeve... Që i bie pastaj edhe tatimet në ato çmime, janë rritur në një masë të prafër. Nuk të ka rritë komplet, do me thonë, bruto produkti, po në fakt ty të ka rritë vlera e tyne, si vlerë, si inflacion, do të ti... E keni parasysh, për shembull, nëse ne jemi pronarë të një banese 50 metra katror, dhe ajo para 3 vjetë ka kushtu 50.000 euro, ndërkohë që sot kushton 70.000 euro, çka do të thot ajo? Ti nuk je maj pasur, ti prapi ki 50 metra katror, po në fakt, çmimi është rritur i tillë në mënyrë artificiale për shkak, do të thot, të inflacionit. Letë shkojmë të, nëse ka mundësi, regjia të Agjencia e Statistikave të Kosovës, dhe unë, Zofin Murati, po bu me demantu vetëm me të dhënat e Agjencisë Statistika. Unë nuk po shkoj, sepse këta tanë kohën prodhojnë grafe, ju keni parë me ndëmujen. A i vjen këtu në studio, edhe i merë do fotografi të formatit të ndaj, do grafe, edhe... Ja, po e shifni këtu, do më thonë, bruto produkti vendurë. Nëse pozicionohemi këtu,
nëse ke mundësi me kursor të klikojmë këtu, ja po e shefni. Kjo është rritja ekonomike. Apo të tregohet. Apo po, do më thonë ma herët, para prakesht se qysh e ka paraqit Ministri Murati, që qysh e paraqit... Qa po na tregon Agencia Statistikave të Kosovës tregon që Qeveria e Republikës së Kosovës, kur e ka këtu e ki rritje. E ofroni regjia pra tabelën së Kosovës. Këtu e ki rritjen ekonomike, kur e ka marr qeverisjen, nëse Zoti Murati don me fol me rritje ekonomike në për 3 mujor, kur e ka marr pushtetin e ka marr me 16%. Kur e ka marr. Dhe sot na qenë ka të 2023 3 mujori 4, të më thonë nëse pozicionohemi në për barë, atje shojmë është 3.96%. Rritja ekonomike, në vitin kjo i bje se ka pasur rënje, pra, kemi rënje, drastike, 16%. Të më thonë për shkak të bumit post pandemik, rritja ekonomike në 2021 ka qenë 10.6%, në 2022 ka qenë 2.4% e në vitin 2023 është 3.3%. Mesatarja vjetore, rritja reale është 3.3%. Është më e vogël në 10, më e vogla në gati 10 vitet e fundit. Më e vogla në 10 vitet e fundit është. Ka se vërja po thuët që është më e madhja. Në vitin 2015, na kemi pas 5.9%, 2016 5.7%, në 2017 4.8%, në 2018, që kanë një rënje, është 3.4%, është më e ulët, më e lartë për 0.1% se kjo e hekuranit që po thotë që është më e larta. Në 2019 4.7%, mandej në linë me gjitha vendet tjera, për shkak të pandemis, kemi pas minus 5.3, do më thonë në kuhën e pandemis, 10.6 në 2021, 4.2 në 2022 dhe 3.3%, do më thonë kjo është grafi dhe kjo është rritja ekonomike. Jo si pas meje, si pas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, do më thonë kjo është rritja ekonomike. Dhe nëse kemi mundësi... Agjencia e Statistikave të Kosovës, agjensi... është në kuadër të zyres e kryeministrit. Ka qenë një periudhë në kuadër të Ministrisë e Financave, kjo është agjensi në kuadër të zyres e kryeministrit. Ja ku i ki dhënat, për shembull, po thotë që inflacioni në shkurt të vitit 2024 është 2.2%, do më thonë, i kemë papunësia, i kemë gjitha këto që mundësh me i pa. Mirë e kemi këtu në grafën nga 2002 deri 2020. Edhe grafin e inflacionit atje. Do thotë, nuk është që këta gjatë gjithë kohës manipulojnë. Do thotë, në një anë, të i ke ministra dhe eksponentet e qeverisë të Republikës e Kosovës, të cilët mundohen që për mes manipulimit dhe vizatimeve me grafet e tyre, manipulimit me Excel, me paraqit kënë se ne jemi në lulëzim ekonomik, i ki institucionet në kuadrë të Republikës e Kosovës që e demantoj një gjatë të tilë dhe i ki qytetarët në mes. Si është të mundur brenda një qeverie, pra Ministri Financa jep shifrat të tjera dhe Agencia Statistikave të Kosovës që është në zyret kryeministrit jep krejt të tjera. Sepse... Shifrat një të njëta, në fakt. Sepse me gjasa... Paraqit të ndryshe. Manipulohet me periuda edhe me eksponatë. Edhe me vlerësim, a është nominale apo është reale. Sigurisht. Me gjasa Ministri Financave ende i ka ato instruksionet, na e kemi pa një dokument që ka qarkullu Adriatik vitin e kalum, ku levizja vetë vendosë që qytetarët e Republikës e Kosovës i konsideron analfabet funksional dhe mendon që duhet me manipulu me ta për mes shifrave të tila. Mirë po po e them, i ke ata të cilet jetojnë në një univers paralel dhe në paraqesin grafe dhe shifrat të tila kinëse për lulëzim ekonomik në Kosovë, i ke institucionet që në baza ditore i demantojnë me dhanat konkrete dhe i ke qytetarët në mes të cilet sot se cilin produkt të shportës bazë të konsumit e blejnë ma shtrajt për 50%, ndërku që pagat e tyre, pensionet e tyre, asistenca e tyre sociale nuk është ngrit, dhe asnje nga premtimet me cilat kjo qeveri ka ardhë në pushtet nuk është realizu. Edhe njëherë kisha pas shumë dëshirë me shku të faqja e Ministrisë e Financave me folë për investimet kapitale. Një regjia, Ministria e Financave, nëse kemi mundësi ta kemi? Qëka në thuët aty derisa të të në parasës? Zoti Kinmendit, nëse shkojmë të raportit të sërit kohore prej vitit 2006 dheri në dhjetor të vitit 2023, klikojmë dhe me thonë këtë raport, dhe këtu të sërit kohore në paraqitën bugjetet të shpenzume prej vitit 2006 dheri në vitin 2023. Nëse keni mundësi ka poshtë me kliku të pagesat, jo të pranimet, po të pagesat, po, këtu kisha pas dëshirë me shku të vitit 2017, do më thonë ma lartë, dhe kemi me pa
Shumë interesant është. Në vitin lëvizet lart, viti 2017, se tash e kemi vitin nga 2019. Jetë e 2019, nëse ke nevojë, domethënë me kursor, shkojmë te viti 2017, ja ku jemi këtu. Domethënë në vitin 2017, gjithsej pagesat nuk e di pse po shihet, po gjithsej buxheti, domethënë në vitin 2017 Adriatic nuk po shifet këtu, po është 1.8 miliard. Gjithsej buxheti. Ku duhet paracitet? A duhet zgjuar apo po dikon shifet? Shpenzimet kapitale, po e shefni janë 349 milion. Në vitin 2017, kur buxheti i Republikës së Kosovës ka qenë 1.8 miliard, shpenzimet kapitale të nivelit qendror janë kon 349 milion. Nëse shkojmë te viti 2023, po e shef një viti 2023, do më thonë, a jemi të pagesat ende? Po. Po, do të thotë jemi të pagesat. Bugjeti i tanë sishëm është 2 miliard e 926 milion. A e dini sa janë investimet kapitale? Të njejta me vitin 2017. Të njejta. Do më thonë... 350.000. Në vitin 2017, edhe njëherë, kur bugjeti i tanë sishëm i Kosovës ka qenë 1.8 miliard, investimet kapitale të nivellit qendror kanë qenë 349 milion. Në vitin 2023, kur qeveria e Republikës së Kosovës ka mbledh dhe ka shpenzu 2 miliard e 926 milion euro, investimet kapitale janë të njëjta, janë 349 milion. E ato, zoti Raci, ju e përmendët ma herët që thatë që ju po thuni si opozitë s'ka investime. Nuk ka investime, sepse me një bugjet për 3 miliard i ki investimet kapitale të nivellit të njëjt me vitin 2017. E kur të merë në konsiderat edhe normën e inflacionit, që thamë 23% gjatë këtyre 3 viteve, i bie që këtë 340 milionshi, nuk është 349 milion, po është në fakt 300 milion euro. Do thot investimet kapitale të nivellit qendror janë shumë më të ulta sa atëherë. A do të vinit ju, ne mund të bëjmë edhe ftesë publike edhe ministrit financave, o zoti Tekuran Muran, ju që të vi dhe të parasysonin e ti. Dhe gjani, Adriatic, për qartësi, për krejt shikusit, edhe ju e pat na shkum të faqja ministrisë financave, nuk janë këto dhonat e cilat unë po i them, dhe më thonë janë dhonat e Ministrisë e Financave. Vetë Ministrisë e Financave. Vetë Ministrisë e Financave, së rritë kohore. Ky dokument, dhe më thonë, faktikisht këtu janë dhonat e cilat aprovuhen nga Ministria. Dhe a dini qëfar? Gjatë këtyre 3 viteve, Qeveria e Republikës e Kosovës i ka dhonë 881 milion subvencione. Nuk po flasë këtu për subvencione të regullta, për skema sociale, për asistent sociale, për tetraplegjikt, paraplegjikt, për veterant. Do më thonë, nuk jam duke folë këtu, për pensionet kontributancit. Po flasë për vendime të kryesisht Ministrit të Financave të Republikës e Kosovës janë shpërnda 881 milion euro. Dhe ku janë premtimet? A janë ndërtu 160 qerdhe? A janë ndërtu shkollat? A janë ndërtu shtëpit e pleqve? A janë ndërtu banesat? As një për këtyne. Jo, do më thonë, ka fundi e mëshionit për të qerdhët, se e kompani reagim e të qeverisë, të ministës a Nagovësit. Të qerdhët, ajo ka thonë që na i kemi qu letër gjitha komunave të Kosovës, ka qenë publike, i kemi qu letër gjitha komunave të Kosovës, për me dërgu listën e lokacioneve dhe dokumentacionit në vëshme për me ndërtu qerdhët, sepse komunat janë përgjese për teritorit të tyne. Dhe ministria, me sa kuptoj, une nuk mërët me shku në komun, me dhunë me ndërtu qerdhën asë një komune. Ma dhja ja përmenda dhe një rast të komuna Prishtines, ku 6-7 muaj kanë vënë lejet për një qerdhë me ndërtu në Prishtinë. Kemi edhe anën tjetër të reagimit të... Do të kthehem edhe aty, do më thonë do të kthehem të qerdhët. Po, desha them për këto 881 milion. Ne, Lidhja Demokratike e Kosovës, këto 881 milion euro të shpërndara me vendimet e qeverisë dhe të bugjetuara në Kosovë si kontingjenca dhe zona komplet pa asnjë objektiv, këto i quajmë skemat e korrupsionit publik. Për shkak se sa herë i ka ra rejtingu qeverisë Kurti, Ministri Financave ka marrë një vendim dhe o dalë ka shpërnda karamele për krejt qytetarë të Republikës e Kosovës. Mirë, po qka ka ndodhë? Këto pare Adriatic, duke marrë parasysh që gjindëshim në një inflacion të madhë, mrena jave kanë përfundu jashtë Kosovës, duke marrë parasysh që konsumi jonë bazohet kryesisht në import. Mrena jave. Si kur këto 881 milion, me 881 milion, na kemi mujtë sot me pas një sistem të arsimit për në mëna pas lakmi shtetet e rajonit.
Kena mujt me bot digitalizimin. Se kemi ndërtu detash. Digitalizimin dhe modernizimin. Se kemi ndërtu detash, ministre. Sepse kemi pas bugjetin 1.8 miliard dhe ndërtojshim autostrada. Ndërkohë që sot e ki bugjetin 3 miliard, për mes inflacionit i ke marë paret prej gjepave të qytetarve të Republikës e Kosovës dhe po provon me ju dhonë karamele. Jo, në vend të asajna, është dasht me modernizu arsimin. Jo, thonë njerëzve që ka dhonë asistent karamela, po më duket pak ofensiv për qytetarët që kanë nevojë. Jo, mërë se kanë marrë edhe fëmia tu edhe fëmia mi, pa kur farë nevoje. Absolutisht. Është hera e parë që fëmijët tonë në Kosovë marrin shtesa për shtetit. I marrin dhe tëra. Është hera e parë që fëmijët tonë kujdes, e të kujdeset për fëmijët tonë. Kur nuk është kujdes? Jemi të folë për 881 milion. Nuk është kujdes. O zotni. Ka shteti ka dhënë shtesa fëmijëve. O zotni, nuk është kujdes me ja dhënë sot një fëmijët 10 euro. Sot kujdes është... Nuk kemi filluar atë në skemen pensionale, ka fillu e vogël është të urrit, kjo duke me urrit kanë aldonin. Sot i ki fmit të cilet endë nuk i kanë librat komplet në shkull, për shkak të avanturave të qeveris. Fmija sot, dhe më thonë, nuk i kanë komplet librat. Ullu shihe në rjetin tonë familjar, ku e ki në rrethin tonë familjar, ki me po që ka fmit të cilet endë nuk i kanë librat komplet, për shkak të avanturave të qeverisë Republikës e Kosovës. A e dini se sa i ka kushtu asaj delegimi i parave të prindërit dhe mandej furnizimi me libra. Dy fesh i ka kushtu ma shtrejt. Dhe sot ajo arsituat, ata kur i kanë premtu 160 qerdhe, a e kanë ditë që komunat kanë me punu. Okej, po e zemë që qerdhet, edhe pse nuk është, do më thonë, nuk janë qerdhet, tha i komunave pse qeveria nuk i kanë dërtu. Ku janë 4.000 banesa, cila komun është ka indalan ata me i maru banesat për qiftet e reja. Ku janë 4 shtepit e plegjve, cila pri komunave po indalan ata me i maru 4 shtepit e plegjve. Pse nuk po ndërtojnë rrugën pej Prishtin, rrugën pej Prishtin po Dujev, rrugën Prishtin Gjilan. Kanë fillu, ministre. Qka kanë fillu? Ku jetu e tu? Ku jam? Rruga po Dujev së shtu punu, ma dhe natën po punohet. Une po jetoj në Kosovë. Rruga e pejes ka shku prap në shëpë. Na, ka shku prap në shëpë, që 3 vjetë. Po në shëpë, po, sepse rruga e pejes, ju e dini shumë mirë, ka pas probleme me planifikim të shpronësimeve. Ju e dini që në rrugën e pejes i kanë pas 2 milion euro në konto për shpronësime, kurse në faktura, në para logaritë ka qenë 20 milion euro. Qysh me bua ato, ministre? Njëra, kemi shpegimin për rrugën e pejes, pra me qua? Rrugën e pejes, edhe unë e vetë. Jo, pikërësht, po dhe më thonë, nuk janë fajet e komunave. Qështë e mundur ti, dhe më thonë? Nuk janë fajet e komunave. Kjo qeveri... Jo, jo, nuk thashën e për komuna për rrugën e pejes. Jo, jo, i ka pas 36 muj mandat, edhe ka muj, dhe më thonë, me anullu të gjitha procedurat, me i fillu për i fillimit edhe me... Kanë dalë ministri edhe kryministri, kanë bo rifillim, kanë bo prorim të rifillimit e rrugës për vushtre. A e dini qëfar dhe tëtë kjo? Nuk ka, dhe më thonë, me ato investime kapitalet që i pave, nuk ka asë një shenj... Po, ministrë, e kini në pej, ju i një pejës, e kini në pej, e kini rrugën në peklenës. Qeveria është të financu, del komuna e promovën punën e qeverisë. Tash, a me thonë që është kogja rrugë e gjatë, rrugë e peklenës që është si për pejës. Qeveria është të financu, ma dje sonë të e pash, drejtoria e shërbimit publike krenohet me fotografi të investime që ka po qeveria. Tash, a po investon qeveria në përgjumëna, a po investon qeveria. Unë e besoj që ti pa shifrat. Investimet kapitale të nivelit qëndrori, janë ma tullëta se në vitin 2017, zoti Gashi, në ndërko që kjo qeveri ka mledh taksa në emër të inflacionit, sepse se cili produkt i konsumit bazë kushton 50% ma shtrejt. Nuk ka pas rritjet e pagave, nuk ka pas rritjet e mirëqenjes. Si pas raportit të UNDP-s, për rreth 30.000 persona janë shtu listës e personave të varfër. Më thonë, këtu nuk janë dhanat opozitës. Unë po flasë me dhanat e Ministrisë e Financave. Unë nuk vizatoj grafe në kompjuterin tim me i printu edhe mandej me ardhë, herë si muja, herë si e kuran muratë. Bre ministrë, po ju keni mujt me kry rrugën e pesë, bre ministrë? LDK-ja dyjer i ka pas kry ministrat këtë venë. Se këni kry rrugën e pejës. Po janë kry disa rrugë tjera. Po rruga e pejës, së su kry. Së su kry rruga Mitrovicës. Kemi mujt me i kry prej. Së su kry rruga e Podujeves. Së su kry rruga e Gjilanit. A mund është me bo listën e rrugët. Së su kry rruga Klin Gjakov. E, po kur themi pëse su kry, janë edhe pletë rrugë që janë kry. A mund është me bo listën e rrugët e rrugët. Absolutisht, po najmi duvol për shtom aktuale. Me shumë janë kry, se sa që janë kry. Po najmi koncentru në një tem caktur me zote Kelmali. Këto që ove të poflasë. Nuk janë kry ma për parës, nuk duhet më kry heshma. Jo, jo, ndë që është tepër e pandershme me i përmend disa rrugë që s'jon kry,
edhe tash çka? Ose dumi me pas shua, po, ministrinë e infrastrukturës. Jo, jo. Dëgjoj, a di Vonesa, me arsye tu pse ka dhënë Vonesa? Nuk ka asnjë arsye. Asnjë arsye nuk ka, absolut nuk ka asnjë arsye. Arsytimi mundet me qenë të këto kontratat një burimore që provojnë me janë ullu të ndirat disa here, diri sa t'i gjojnë shok të dashamirët për me ju donë kontratat. Për ndryshe, Republika e Kosovës krahasohet me gjitha vendet e rajonit sa i përket rjetit e rrugve. Dhe kush i ka bo ato? I ka bo qeveri të kalume, se kjo qeveri ende as edhe një shirit nuk e ka pre. A e din mërë që u bon hord, dhe më thonë që 3 vjetë kemi... More, unë për tregoj rrugën e Peklenës me kilometra o rrugë që ka investu qeveria, e ka pre shirit në kryetari PES. Tash kush e ka bo ato? Për BES do t'ishte shumë... Kilometra, rruga që u promovu tash që lidhë drenisën me Veriun. Kilometra rrugësht. Mirë shumë nëse e kam bo qeveria... Rruga Pudeves, ma tje dhe natën, u punojke. Lili, se që 3 vite, dhe më thonë, nuk e kemi po, nuk kemi po asë edhe një rrugë. Kjo qeveri me punu diçka, me jalon dikuj tjetër, me preshirit ose me promovu, kjo për mu duket e pamundshme. Mirë, ne... Që i pe shifrat, besoj, na flasim e shifra, flasim e dokumenta. Kemi t'i kaluar minutajin dhe naturisht se ka nevojë edhe për këto çështje t'i diskutojmë më shpesh. Unë nga kjo studio i bëj ftesë edhe kujdo nga qeveria Republikës së Kosovës që t'vi dhe t'prezentoj si pas tyre anën e tyre, pra, ose balafaqohet edhe me ju, ose me opozitën dhe t'i shohim se ku qëndrojnë gjitha që u diskutuan edhe sonte. Zonja Bajrami, kisha knasit t'ju kemë studio. Shume hapur edhe une me këndë, do me thanë, natyresht të nivellit e njëjtë, që diskutojmë për çështje të cilat edhe ata mund t'i kuptojnë. Këto shifra, si që po ato nësot, shfrytëzova rasti dhe të falenderoj shumë, do me thanë që t'ju qasemi dokumentave zyrtare, si që ishin Ministria e Financave, Raporti Progresit dhe Agjencia Statistikave të Kosovës. Nuk janë dhana, ose edhe dhanat e Komisionit Regulativ të Prokurimit Publik. Nuk i kemi ba ne, nuk janë të kuzhinës tonë si parti opozitare, na thjesht po bazohemi në dhana zyrtare të institucioneve të shtetit e Kosovës. Ka që kishim ko për sonte, ju falinderit shumë. Falinderit. Rubikon me Adriatic Kelmendin për krahet nga Albi Mall, Interex dhe Ariani.